Faleminderit gjithëve që erdhët sot në këtë takim. Unë kam bërë takime të tjera me njerëz të nderuar të komunitetit tuaj. Dibra njihet për fjalën e mençur, edhe për fjalën e mbajtur. Po kështu njihemi edhe ne si qeveri, kështu njihet edhe Rama që premtimet që i jep i mban. Dhe unë sot desha do të takoja që të bisedonim pak edhe mbi pensionet tuaja. Pasi ky është një moment shumë i rëndësishëm, duke qenë se ne kemi bërë një program për sa i përket rritjes së pagave të administratës, e cila do të arrijë në 900 euro në këto 2 vite, duke bërë, duke nisur njërë nga profesionet më esenciale, si që janë mjekët, infermierët, mësusit, zjarfiksit e tjerë, dhe për të vazhduar pastaj me gjithë kaskadën e administratës. Por me anë tjetër, palëm dhe pensionistët, me një anë, gjatë vitit kaluar, ne kemi indeksuar pensionin me 9.5%. Pavarësisht se gjithë inflacioni u konsiderua jo më shumë se 7%, qeveria shqiptare mori vendimin që pensioni juaj të indeksohej me 9.5%. Do ketë një indeksim të ri të pensionit në fund të muajit shtator të këtij viti, pra të 2023-shit, në bazë të inflacionit që do të ketë viti në vazhdim. Por nga ana tjetër, unë nuk e di se sa prej jush i kanë marrë pensione. Në fillim të vitit kaluar, ne deklaruam që të ardhurat e shtuara nga prodhimi i energjisë për disa subjekte private që fetuan për shkak të luftës më shumë, do t'i jepeshin të gjitha ato të ardhurat që shteti do të mblidhte, do t'i jepeshin pensionistëve. Pastaj nëse ju kujtohet, patëm dhe vizitën e presidentes së Komisionit Evropian këtu në Shqipëri, Ursula von der Leyen, e cila tha të njëjtën gjë, që të gjithë vendet e bashkimit evropian duhet të vjelin taksën e jashtëzakonshme nga të ardhurat e papritura për shkak të luftës dhe t'ja shpërndajnë grupeve në nevojë. Qeveria shqiptare vendosi që grupi në nevojë patyshim janë pensionistët për ne 650.000 pensionistë. Për këtë arsye, të ardhurat që kemi mbledhur 4.1 miliard lekë që janë mbledhur gjatë muajit mars nga taksa e jashtëzakonshme e energjisë është vendosur nga qeveria shqiptare që t'i shpërndajnë pensionistëve në formën e një bonusi me 5.000 lekë. Kështu që të gjithë ata që e kanë marrë pensionin, unë nuk e di nëse keni arritur gjithë ta merrni, besoj që e dini që keni marrë dhe 5.000 lekë shtesë që kanë ardhur nga taksa e jashtëzakonshme. Dhe do marrni kostin e dytë, pasi kosti i dytë i kësaj takse që ka të njëjtën vlerë, pra e kemi ndarë në dy pjesë, gjatë vitit për 6 mujorin e parë në fund të marsit, dhe më pas në shtator. Në shtator, përveç indeksimit që do të ndodhi për shkak të inflacionit në pensionin tuaj, do të merrni edhe pjesën tjetër të bonusit, edhe një 5.000 lekë tjetër shtesë, që vjen sërish nga pjesa e dytë e taksimit jashtëzakonshëm. Kështu që duhet keni parasysh që është në politikën tonë, është në programin tonë që të kujdesemi për ju, pasi ju keni kontribuar për zhvillimin e Shqipërisë, por nga ana tjetër e keni kaluar jetën tuaj në kohët më të vështira. Në kohët më të vështira për sa i përket regjimit para demokracisë, por nga ana tjetër edhe në periudhën e tranzicionit që nuk ka qenë një periudhë e lehtë për askënd. Kështu që kujdesi është maksimal për gjithë pensionistët, vëmendja e qeverisë shqiptare është tek ju. Unë e di që duhet bëjmë më shumë dhe ne do të bëjmë më shumë, por me të vërtetë unë ndihem krenare që të ardhurat nga taksa e jashtëzakonshme energjisë dhe gjithë përpjekja që ne kemi bërë si Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë u vendos që të shkonin tek ju. Pasi kjo na bën dhe ne që kemi punuar pra gjatë gjithë vitit vështirë të ndikuar nga lufta e Ukrainës, që të ndihemi të qetë që të paktën ato të ardhurat shkuan në vendin e duhur, aty ku e meritojnë.